Caritas Kosova është organizatë e njohur për veprimtarinë e tyre bëmirëse, njëjtë vepron edhe selia e saj në Ferizaj. Një numër i konsiderueshëm i vullnetarëve që veprojnë në këtë organizatë janë angazhuar së fundmi në projektin Kujdesi Shtëpiak, i cili ka për qëllim ofrimin e ndihmës për personat e moshuar, ata të vetmuar dhe ata pa përkujdesje. Caritasi është një organizatë ndërkombëtare bëmirëse, e cila mundohet në vendin ku vepron, ne si Caritas Kosova, veprojmë në Kosovë, të mbështetur nga Caritas Evropian dhe ai Internacionalis, për gjithmonë me të qëllim që të jemi afër kategorive të cilët kanë nevojë për ndihmë, ndihmat janë në fusha të ndryshme, dhe ju që e thoni ja ka nevojë kur nuk do të ketë shoqëri, ku të gjithë do të ndihen mirë. Prandaj, jo që të ndihen mirë, po që nuk do të kanë nevojë për një mbështetje, për një ndihmë. Qoftë, jo vetëm materiale, njerëzit shumë atë për kanë nevojë për një përjetim njerëzor, që ta përjetojnë veten se janë transishëm dhe barabartë si njeri. Digniteti i tyre prapë thamë është i pacenuar, është i barabartë. Prandaj, koha cëllën e jetojmë, ne po mendojmë se është ba avancime të mëdha në infrastrukturë, në ekonomi, që de facto edhe është, por ka shumë njerëz që brenda vetë vetës ndiken shumë të mjeruar, të nashkaluar, të vetëmuar dhe presin me padurim takimin me njerëz, të mendojnë për ta, të bisedohet me ta, të përjetojnë atë mbështetje njerëzore, vëllëzërore, dhe ne si Caritas kemi këte shumë projekte, po një ndër ta është edhe për kujdesi shtëpiak, ku motrat, infermiere, mjekët vizitojnë të smuarit, të vetmuarit, dhe numri tyre është mjaft i madh me qenë se edhe ne si shoqëri pedim që pjesa ma e madhe, ma vitale, është në diaspor, kurse kategorit e lodhura të moshuarit, të hendikepuarit, kanë me të palevizshëm, kanë me të pranguar, për thëmë, në pragu në shtëpijës e tyre. Ndër të tjera, drejtori Caritas Kosova në Ferizaj ka treguar se si kjo organizatë që nga pas lufta ka qenë pran kosovarve duke indimuar gjithmonë në format të ndryshme ku ka pasur nevoj. Ato ekipe që i vizitojnë të smuarit, të moshuarit, njerëzit në nevoj, e din me minuta kur ju vjen ekipi dhe me shumë knaci i mirë presin dhe nuk di si kështë me qenë jeta atyre si pas deklaratave që ata deklarohen pa projektin, pa mbështetjen e Caritas Kosovës që i viziton në ambientet e tyre ku ato jetojnë. Prandaj, unë jashtëzakonisht falenderues. Unë shpeshherë takoj njerëzit në këndë Kosovës që përmendin ndikma që i ka dhonë Caritasi, sidomos në kohrat e vështira, të luftës, të dëbimit, të qytetarëve, të largimit nga vatrat, nga shtëpitë e tyre. Caritasi ka veprue me miliona, miliona euro në stabilizimin e gjendjes në Kosovë. Për ndirë të ditës së bëmirësisë që festohet me 5 shtator, kjo organizatë ka mbajtur një konferencë në të cilën ka prezentuar punën e tyre ndër vite kushtuar bëmirësisë.